Të mërkurën në dy orare të ndryshme do të luhet java e 16 e Superligës me Partizanin që do të kërkoj të rikthehet te fitoret pas humbjes në derbi dhe pa një trajner fiks në krye. Për këtë ndeshje të kuq që humben edhe Kreun do të drejtohen nga Renaldo Kalari, i cili në prag të ndeshjes thotë se e priste që një ditë të drejtonte të kuq, ndërsa shton se organika e skuadrës është më e mirë në Superligë. Kisha menduar, kam ndërruar që të isha këtu ku jam sot, realisht, pavarësisht se normalisht në një situatë tjetër, me shumë eksperiencë, me shumë vite mbi shpinë në këtë lloj profesioni, në këtë profesion të ri. Dhe unë jam i bindë që me këto lojtarë që ka Partizani, që përgjithsi për menimin tim, jo se jam u këtu dhe nuk e them për hipokrizi, po e them me bindje të plotë, ashtu siç e kam menuar edhe vitin që kaloi, apo edhe vite të tjera, përgjithsi janë lojtarët, nga lojtarët më të mirë të kampionatit në rolet ku luajnë. Te Partizani përfliten disa emra për të marrë drejtimin, por i pyetur në lidhje me dëshirën e tifozëve për rikthimin e Gegës, Bruno Telushi shprehet. Normalisht tifozët Gegën do kërkojnë, sepse ai ishte trajneri që nxori kampion Partizanin pas kaq vitesh. Mendoj se që pjesa e trajnerit tani i takon klubit, presidentit, dhe ai e ka zgjedhjen e trajnerit. Te Partizani ditën e sotme ka patur të reja edhe në mërkatën e dalje. Klubi i kuq ka arritur marrëveshjen me klubin e AIK për huazimin e Jasir Hasanit, një ndër futbolistet më të mirë të skuadrës. Mëngjarashi do të largohet në janar, ndërsa do të jetë i disponueshëm deri në fund të dhjetorit. Ndërkohë Tirana, që ashtu si Partizani është pa një trajner fiks, do të kërkojë në Selman Stërmasi me Ekbon në krye të marrë fitoren e dytë radhazi kundër Flamurtarit, që nga ana tjetër renditet i fundit. Në Shkodër, vllaznia e dy fitoreve radhazi do të presë Kuksin e vendit të parë. Në prag të sfidës, trajneri Mirsad Janus shprehet. Yes, it's normal. Take 6 points. Po, është e vërtet që po kalojmë një situatë mirë, sidomos pas dy fitoreve të fundit. Duhet të kemi konsiderata lartë për ndeshjen e nesërme dhe të vijojmë të paktën deri në fund të këtij viti me fitoret. Dy ndeshjet e tjera të kësaj jave do të jenë Bylis Laçi dhe Luftëtari Skënderbeu.